Шеф, американец. А и ќе куриште на бригада не пара. Го рекрутува еден газ големи и в шефи Југослав познав. Сот од Бја. Па тај, зен га каже Бја, советихе. Демешелу Кишемар урзар га од Бја Југославе. Певрице секретари не пара по комитети Чендрови. Зеу хеќе стратијерте партиз ет штети. Ist nicht gegen den Brasimua, seit was in schon Feder. Vor der zwei Partien ist der Mund. Der Jörber in der Mensche und gewarnt. Ist schon gut Kadri. Nerv der Prigiju. Çoket komiteti ndronë. Po, on di që sa më është të mua tëre, kras gabimve ke këto të mira, sepse ke mbajtur qëndrim të drejt me sovjetikët. Ky ishte konkluzioni që mu tha mua. Unë ja dita partisë për falim derit atëre, edhe u përpoqja të punoj. Si mas visaj, u bën gabime i mbajun përgjegjësit. Dhe kur këndoj, atë fundoa biografinë e ti, autokritikën e ti, dhe kur këndoj atë fundoa biografinë e ti, autokritikën e ti, neve në i thonë rëto. Armiku Beqir Balluku, do t'ja hitë dhe ka të razbjot. Nuk e njohim në kush ishe Beqir Balluku, një mund muti. Neve në i thonë rëto. Armiku Beqir Balluku, do t'ja hitë dhe ka të razbjot. Nuk e njohim në kush ishe Beqir Balluku, një mund muti. Një njëj që s'kishe as kokë, as ishë, po pse u bu ministër, po këtë vëndë. Vebjoqen, fraksionistin, e aji kupton e qoj në rrug të keqe Kadriun. Do me thënë, Beqiri që në kishë Finok, e Kadriu që në kishë Leshko. Por Kadriu nuk në thotë, cilë kishë bashkëpunëtor kryesor në Meqeu. Këtë duham në të një. A të bashkëpunëtor kryesor, që në fakt, ka lënë të punojnë, të gjithë këta, minë, por që, në kohë se aji bëndë atentatën, ta kishte si një mbështetje kupton në popullë dhe në parti. Do me thënë i njohur si njeri mirë, si njeri burtë, si njeri kështu, si njeri ashtu, që të dorën një qafë, që të bën kështu. Kishtë nevoj me Meqehu. Për këtë një sendrishe me Meqehu, këtu. Sendrishe me Meqehu, këtu. Po mund, duket, që është një qështje, para se sa ta bisedojmë është mirë të skerojtë. Se nuk fletë hapët si tha shoku Shevket Peqë. Duaj a partijës hapët kështu. Po qartë të themë mërë shoku e verë, qartë të themë. Të themë unë kuptonë që jam armik, unë e di. Edhe sigur të këtë qënë një dekret. E ka bërë kuptonë prezidiumi, e ka dhëmë qeveria. Do në duaj ti që ke bënë me këtë dekret? Kë ke vrarë, e kë ke prerë? Unë... Po plasëm para 56-ës, më që dhje madhe, këtëm të që për para 56-ës. Jo, nuk është që dhje madhe, iqë. Jo, është që këtë verë, po... është realitet, nuk është që dhira. Po, së është... Që dhira bënë që në thëmaj. Ha, neve së bënë që dhira, e i marësisa. I të dhe një që dokumenta atë dhja? Jo. Edhe... Një i sigur? Absolutisht i sigur. Ha? Plotësisht i sigur. Unë di një gjë mirë, edhe për këtë jam i sigur, që unë komplist në veprintari armiqësore, këtë në qëpar do loj veprintari armiqësore, unë s'kam qënë, s'jam. Këshin limon. E kam thënë, se kam thënë, unë se mbaj... Një gjë është, një gjë është, shumë e mërë.
En büyüğüm. Jo, një gjë shoku verë, kupton? Një gjë është shoku Kadri, që kjo figuron në sigurim. Shoku verë, qëtu se sa ka pasur, që jepnin parulli, ashtu të dhëna, jepnin deponime, kupton? Në atë kohë, kupton, edhe mund mos i kemi vlerësuar. Shama. Ne ulim zërin, po ti e di punën. Ta ne mos jo, unë nuk e di këtë shukur. E di, po... Këtë nuk e di. Nuk e di. Po juve... Këshim, po. Po, ama, jo dhe... E po herë të pitim këtë. Në qëpë se nuk përgjigje, këpëton, ne mbidhe. Jo dhe të shtërmërojnë gjera të shukur verë. Edhe unë propozojtë të arestojnë. Po mirë, dakord? Po si bukrish? Dakord, po si? Jo, lutem. Partia ime më arreston? Po partia të thënë dhe të arreston se ke bën fajt. A e në përgjigju? Në qoftë se unë jam i tillë për të arrestuar, le të arrestojmë shumë dhe. Po, edhe të të arrestojmë. Sono organizzato un po' con il funzionario, faccio un po' di stessa.